Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomatikus, ashtu si dhe javën e kaluar. Do të flasim edhe sot për zhvillimet në Maqedoni. Dim se 21 prill zhvillohen raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale dhe atje garojnë tre kandidatë, ku mes tyre është edhe shqiptari Blerim Reka, për të analizuar situatën atje dhe fushatën e gjithë garën. Kam të ftuar Visar Ademin, është njohës dhe ekspert i zhvillimeve politike në Maqedoni. Ademi, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se gjetë. Si po shikoni gjithë garë që po zhvillohet në Maqedoni? Për ju e tha që për herë të parë ka një edhe ka një kandidat shqiptar, është i përkrahur. Në fakt, specifika kryesore e kësaj gare është të tre këto kandidat kanë dalë në skenë si të panvarur, mirëpo të përkrahur fuqishëm nga partitë politike të spektrit të madh ose gjatë. Ajo që është karakteristika se zotri Blerim Reka është shqiptari vetëm në këtë garë, është profesor, diplomat, ekspert i madh i politikës jashtme në Maqedoni, edhe përkrahet nga partitë opozitare shqiptare. Besa dhe Aleanca Shqiptare. Besa dhe Aleanca, shumë bukur që njihni situatën aty në Maqedoni. Kandidati numër 2 është një zonjë, profesoresh edhe ajo, kandidat e panvarur, ka qenë ish politikanë nga aspekti i majt, tani është futur fuqishëm e përkrahur nga partia dikurshme opozitare VMRO, Gordana Siljanovska, edhe kandidati tretë që është interesant si fenomen është një person i cili ka qenëruar para 5 viteve, zotëri Stevo Pendarovski, mirëpo kësaj radhe përveç se është i propozuar nga partia pozitare e pozitës e shumicës, do të thënë udhëhecë qeveritare, por përkrahet fuqishëm edhe nga katër partitë shqiptare. Ajo që mbase duhet të dimë se si kemi ardhur për herë të parë në historinë e pluralizmit Maqedoni që një kandidat maqedonas përkrahet nga partitë politike shqiptare, nuk kemi patur më herët. Nuk ka ndodhur më parë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë. Kjo janë kanë ndodhur, mirëpo kanë ndodhur në raundin e dytë, kur janë dat kur është dashur tregtohen votat shqiptare, atëherë gjithmonë partitë politike kanë tregtuar këta vota për ndonjë interes partijak ose politik ose kombëtar që është dhënë. Për të parë, kjo lloj përkraje fillon që fillim. Që në raundin e parë. Po, ato tani e thonë se është një kandidat konsensual edhe në aspektin e një shoqërie të vetme, e një koncepti, dhe me thonë, e të përbashkët, po ja shesin shqiptarëve, dhe me thonë, këte figurë politike në emër të zotëri Stevo Pendarovskit. Du të dim ne se du të kuptem një zhvillimin e cikli gjithësor të votusit shqiptarë me këtë një. Shqiptarë gjithmonë kanë ecur gjithmonë në për ekstreme. Njëherë gjithmonë kemi qenë duke qenë më tepër të përjashtuar nga institucionet, gjithmonë kemi votuar për spektrin e gjatë, folklor, nacionalist, etnik, edhe gjithmonë kemi votuar gjatës për shkak se kemi qenë përjashtuar nga institucionet, e duke qenë i përjashtuar kemi qenë menda nacionalist. Edhe gjithmonë kjo koncepti që do okay, kemi një profesor shqiptar, qoftë edhe nëse nuk fiton, do duhet përkrahet. Edhe kjo ka evoluar me kohën edhe këtë koncept tani da, kemi shkuar nga ky ekstremi i një ekstremi gjatë në ekstremin e gjatë e një ekstremin e majt të kësaj bashkëqeverisje vllazërim bashkim i një konsolideteti ose bashkëqytetës së Maqedonisë. Ironia më e madhe është se këtë koncept e promovon partia e cila e bëri luftën, partia e cila na thoshte gjithmonë që do duhet promovon vlerat kombëtare, shqipja, shqiptarët, ndërkohë që tani po e shesin Stevo Pendarovskin si person i cili do promovon këto vlera shqiptare nesër pasnjëherë kur të bëhet president. Interesante është për shkak edhe për një diçka tjetër, sepse shqiptarët ose qeveritarët shqiptarë kuptuan që beneficioni më i madh sa të jesh patriot është beneficioni që merr nga pasja e pushtetit, nga udhëheqja e institucioneve, nga pasja e duke i pasur, domethënë resurse të ndaja. Tani u shqetësojnë shqiptarëve, domethënë këtë koncept si vlerë kombëtare që në fakt nuk duhet të ishte ashtu, sepse ne kemi sot një kandidat i cili është goxha për të respektuar, ka një CV të madhe dhe është kredible aq më tepër, ka Blerim Reka. Blerim Reka e duhej në fakt të promovoj dhe të përkrahej Blerim Reka, pastaj në raundin e dytë mundeshë të bëhen këto lloj si thashë edhe një herë tregtia të vogla me qëllim të promovimit ose avancimit të pozicionit shqiptar në Maqedoni. A mund ta kishe shmangur fushatën kundër Blerim Rekës së Bashkimit Demokratik për Integrimin? Ato nuk është se ato e sulmojnë Blerim Rekën sepse e dinë që çdo vot për Blerim Rekën është vot kundër tyre, edhe e dinë që nëse Blerim Reka e merr një kuantum të votave që është një threshold mbi 100.000 vota, që është edhe
të themi një lloj volumi i votave që tregon që partia qeveritare po humbën besimin tek shqiptarët, prandaj mundohen që jo të shkojnë me kampanjë pozitiviste pro Penderovskit, por të shkojnë me kampanjë negativiste kundër Rekës. Pra me sulme. Me sulme, po, me qëllim që opozita shqiptare nën refleksionin e figurën e Blerim Rekës, mos i merë atë numër që ishtë tash unë ato, mos i karën atë 100.000 voqin që është gjithmonë të shqiptarë dhe një loj pik referimi të asaj partije e cila fitojnë 100.000 vota, nesë do jetë fitusja e zjedive parlamentare në qofë se do kështë e patur. Tani BDI-ja e din që në qofë Blerim Rekës do të kalon këtë prak, atë realisht Zoran Zaev, kryeministri i Maqedonisë, duhet mendoj fail, se këtë do të ketë për partner koalicionin e zgjedhjeve ashme parlamentare. Pra, kështë dhe këto zgjedhje janë si një lloj testi për zgjedhje parlamentare. Është pikë të letër lakmusi, po, sepse edhe partitë opozitare kanë kalkuluar shumë me figurën e Blerim Rekës, që ato ta përkrajnë të figurë, me i për edhe Blerim Rekës si individ, si ekspert i pavarur, si intelektual shqiptar, si kontribus i math i vlerave kombëtare, do mund të jep edhe një numër votash që mund të vijë nga figura e tij dhe të shkojë në kontër në partitë opozitare. Si është dukur fushata deri tani? Deri tani ka qenë shumë ferë, shumë civilizuar. Këto dy tre ditë të fundit, sa më afër afrohemi fundit, ka edhe ofendime, ka edhe, domethënë, ka edhe një fushatë negative, është poshtë berit, ishi shtomi ne, edhe këte normalisht e filloi për herë të parë BDI-ja, sepse normalisht e shofin se ndoshta e po e humbin për krajin nga publiku, nga gredhe, më po mundon të arrisin adrenalinën të këvotusi shqiptar, duke filluar ja me këto sulmet që ta shumë negative, kampanjë negative, mi për e kanë shumë të vështirë të tja spjegojnë votusit vetë, sepse votusit tyre vjen, është një pjesë me dhëmë proveniensa ushtarake tyre që partia po mbaj nga... Pra nuk kanë argumente bindëse, mësa. Jo, janë ishë ushtarë të UÇK, se tani ideja është, okej, si do të promovoj unë figurën e Steo Penderovskit si partia darë nga lufta. Duke mos patur këte argumente, do tani po mundohen të sulmojnë Blerim Rekën, edhe duke e lënë anësh për krajen. Vetë fati që ato në asë një miting të veti nuk kanë një poster të asaj figurë që përkrajnë, ose nuk kanë asë një herë nuk dajnë në përmitingjit për bashkëta, dhe më të një kante izoluara, duke ngritur në pjedestal figurë në Ali Ahmetit, thua se Ali Ahmeti po kandidon për kryetar shteti, a jësë Steo Penderovski. Duke mos e patur këte, ose duke e patur vështirëtja spjegojnë votusi shqipta, ato tani po fillen të sulmojnë Blerim Rekën, duke nëzit debate mërenda kampusit shqiptar, sepse vetëm luftar me mëmit lojt mund të tregon se sa i fort jam unë. Ndërko për raportohet edhe për lajme të reme, djetë tashmë se Maqedonia është hub për fake news, si po e shikoni këta? Po, tani, kjo është, fake news-i nuk është se po lidë Maqedonia, është, dhe kjo është trend global tani më, po Maqedonia ka një dikin madhë, sepse quan nga Velesi, që është një qytet në pjesën e lindore. Po, mirë si një se nami, thonë. Po, tani, kjo lufta, kjo loj trendi me fake news, po bëhet shumë e madhe në nivel global, edhe Maqedonia ka shumë fake news, edhe nuk është se mund të regulohen asë me ligjë, sepse portaret e këne, ligjë nuk i zenë. Në fakt, edhe tani mjafton të kesh një domain, mjafton të kesh një kompjuter edhe mund të shpërndajsh shumë fake news që e dëmtojnë edhe kulturën politike, mi për e dëmtojnë edhe vetë kandidatët që janë në garë menda. Edhe për mendimin tim është shumë e keqe si fenomen, sepse nuk është se i shërben kësaj gare prezidenciale. Ajo që është interesant të theme edhe pak, dhe me thënë, nuk pash akoma një program përmbajtësor të të vetë kandidatëve për shembull se edhe pse tek ne posti prezidencial është honorifik, nuk është se ka dhe një vlerë të madhe. Padyshim, megjithatë dëmin e bën. Por më thatë nuk pa diçka për shembull nga kandidatët, Blerim Rekës e ka këtë konceptin për Republikën që domethënë Republika nuk duhet të jetë një grup etnik, por duhet të jetë gjithëve. Të tjerët nuk pa se kanë ndonjë lloj vizioni përveç këtyre filozofëve të ndaja që janë BE, NATO, që besoj që janë të ezauruara si pika dhe nuk ka pse ndalojmë. Rukëtimi pastaj në EU, në NATO, nuk e se tregojnë shumë specifik në përmbajtjën këti programe. Diçka për shqiptarët për shembull, apo?
Tek Macedonasit, çështjet shqiptare përfundojnë, unë kam një mik shqiptar, e kam komshi, ose janë dy, tre fjalë gjuhës shqipe, dhe kaq përfundon, domethënë, tek Macedonasit. Në ndërkohë që avancimi i gjuhës shqipe gjithmonë bëhet në koalicion me shqiptarët e partive politike për jetën e popullit shqiptar. Populli shqiptar gjithmonë ka qenë i përjashtuar, normalisht nuk mund të prezantohemi të gjithë ne, Macedonasit ose slavët përgjithësi kanë patur një kuptim ose një bot kuptim për shqiptarët, mjafton të kemi një 3-4 kriminal menda në qeveri, edhe këto flasin gjuhën e gjithë shqiptarëve, ndërkohë që ato nuk janë përfaqësuesit kryesor, se bja për informacionin tuaj, BDI-ja nuk e ka votën e të gjithë shqiptarëve, ato kanë fituar vetëm 35% të gjithë votave shqiptare. 65% nuk kanë votuar për BDI-n, votat të humbura, shqiptare në parlament. Edhe këtë moment nuk e kuptojnë partitë maqedonase, domethënë që janë pushtetës në opozitë. Ato bëjnë koalicion gjithmonë me partitë politike, duke anashkaluar kombin. Pse e bëjnë këtë? Sepse kostoja ose paratë harxhuara për ta mbajtur një shqiptar të korruptuar janë shumë të vogla sa për ta kënaqur një popull të tërë. Edhe kjo është, dhe me thënë, ato shkojnë me këte konceptin e hargjimit më të vogël, ose kostës më të ullët. Raportohet se Reka i është përgjigjur kryeministit Zaev, duke thënë se si pas kreut e ekzekutivit, shqiptarët kanë postin e kryetarit parlamentit dhe nuk e kanë pse ta kërkojnë postin e presidentit. Si e shikoni këtë deklaratë? Po, unë jam, dhe me thënë, një person që i ardhur nga jashtë, unë jam i lodhur më duke qenë 25%, që e duke qenë gjithmonë i dyti ose i treti në një vend post. Shqiptarët gjithmonë duhet të jenë ose zëvendës drejtor, ose zëvendës ministra. Për herë të parë kemi një udhëheqës parlamenti, edhe kjo koncepti që duhet shqiptarët të kenë një post edhe mjafton, sepse e kanë marrë këtë shërim, kjo sinqerisht e lodhën një tri shqiptar, i cili mundohet performojnë Maqedoni, bëj karierë dhe kjo mundësia ose limitimi i këtyre oportuniteteve e qonë shqiptarën të shtektoj drejt përëndimit të imigroj. Edhe pikrish kjo që tani po themin edhe Reka, dhe me thonë, pretendon që nuk ka nevojt të matet me numërin e posteve të rëndësishme që i ka shqiptaj, pra aqë kosa ka cilësi. Ska pse e limitoni në që fse ka është kryetar parlamentin, shumë bukur, ok, nëse mund të edhe kryeministra ose mund të bëtë kryetar shteti. Pas nesër, pas taj, kur të bëtë kryetar shteti, mund t'ja marim të punën e parlamentit, edhe nuk është se duhet shkim paket të dyja gjërat. Shqiptarët duhet mësojnë që nuk duhet të jenë, sepse krijohet ki viktimizimi, ose kjo lloj ngërçi, krijohet pas taj si kulturë politike, më që shqiptarët, okej, kanë marrë një post, edhe nuk duhet të jenë mena 25%. Po, kaq, mena 25%. Në qofë se unë jam i aft, edhe Ministria Ekonomisë, dhe me thënë, i është premtuar një Maqedonësi, unë mund t'jem vetëm zëvendës minister, ose unë mund t'jem një administrator i thjesht. Jo, s'duhet, dalin për te këtyre numrave, sepse ne sot përveç se shkëm si shqiptar, shkëm edhe me CV-n to, me vlerat tona profesionale, edhe Blerim Reka i ka të gjitha kualifikimet sot, jo pse është antari opozitës, sepse sinqerisht ka qenë personi cili ka qenë ambasador në BE i sugjeruar nga BDI-ja, është personi cili me të vërtet ka vlerë të madhe kombëtare, edhe unë mendoj se duhet të në fakt edhe Shqipëria edhe Kosova të ishin pak më tepër vokal për figurën e tij edhe për krajin e tij. Toj, Visar, ju e thatë se i ka të gjitha kualifikimet Blerim Reka për qenë president, a ka shanse për të fituar? Jo, nuk. Në politikë gjithmonë ka kompromise, po matematika tregojnë që ju jeni dhe ekonomistë në profesion. Po, matematika tregojnë që dhe po morin 100.000 vota, domethënë volumi ose kuantumi i votave që do marrin vëmëroja dhe LSDM është shumë më tepër se sa votat e Blerim Rekës. Pra, që është e mirë në këtë rast është që diferenca ndërmjet Pendarovski që është i përkrahur nga partitë qeveritare dhe Gordana Asiljanovska që është nga partitë opozitare shumë i vogël, ose është marginal, brenda marginave të gabimit statistikor. Kështu që Blerim Reka nëse mund të jetë faktori kyç për t'i dhënë avantazh një kandidati i cili do mund të plotësonte një kërkesë shqiptare. Them shqiptare, nuk them individuale. Kuptoj. Ndërkohë Visar ekziston një problem shumë i madh që është mungesa e censusit në Maqedoni dhe që do të na qartësonte se çfarë mund të përfitojnë shqiptarët në zgjedhje apo jo. Unë, bile se kam thënë edhe në një emision në Maqedoni që nuk do arrijet të krijohet censusi në raundin e dytë, sepse ka tek ne Banka Botërore thotë që ka mbi 500.000 persona të larguar dhe kjo shifër ekziston
ne po i referohemi kësaj shifre ka 3-4 vite, në ndërkohë që ne sot kemi çdo muaj nga 20.000 persona të rinj që dalin nga Maqedonia. Ne kryesisht janë të etnisë shqiptare? Janë shqiptarë, po janë edhe maqedonas, sepse perspektivat janë të limituara në Ballkanin Perëndimor, janë të limituara në Maqedoni, edhe sipas disa statistikave dikun ta fal 1.2 milion, 1.3 milion persona realisht jetojnë në Maqedoni. Tani të arrish censusin në këto shifra kaq dëshpëruese, imigracioni u mendoj se do të kenë problematike. Problematike edhe për një fakt se tani kemi edhe shqiptar, do mund të motivohemi, okay, ta mbrim censusin në raundin e parë. Në raundin e dytë, ku shqiptarë do demotivohen për shkak të rënjes nga gara kushtimisht të mbirim rekës, atëherë do jetë problematike. Ato i ka ndryshuar edhe kodin zgjedhor, duke ulur nga 50-40% për shkak se duhet të zgjidhesh te presidenti i kaluar, unë them se edhe 40% do jetë vështirë për të arritur. Kuptoj. Visar Ademi, shumë faleminderit për analizën. Faleminderit shumë edhe ju për interesin që keni për të vërojtuar zgjedhjen nga afër. Shumë dashur. Faleminderit shumë. Shikues dëruar, unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëshemi javën tjetër, vijoni të na shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook, emisionin mund ta ndiqni edhe në YouTube. Bashkëmirëpafshim.